kemi vrullë ne. Po, jo, përplasja e opozitës nuk është me qeverinë, po reagimi juaj dje nga një aksioni të opozitës ishte i papritur. Ju mund të reagoni ndaj korrupsionit koncesione, ju mund të reagoni ndaj tenderave korruptive, ju mund të reagoni ndaj vjedhjeve dhe provave që dalin, dosjeve që vidhen dhe deformojnë rezultatet zgjedhore. Dhe sigurisht ju nuk ju shikojmë, të reagoni. Pikërisht ju reagoni. Ne jemi të ndryshëm nga ju. Ju reagoni kur arrestohet një deputet i opozitës për fjalë. Politikisht i takojnë partisë socialiste, ne themi respektojmë drejtësinë. Ju reagoni. Ju në çdo rast që drejtësia mbërthen nga ata të korruptuarit dhe ata që shumë më mirë, që thoni atë që s'bëni dhe bëni atë që s'thoni. Duke u bër avokatur, pse nuk zbatoni vendimet e gjykatës? Midis jush dhe nesh, kush nuk po i zbaton vendimet e gjykatës? Ne kemi vendimet e drejtësisë. Kemi dy lidhje opozitar që kanë zbatuar vendimet e gjykatës. Qof zoti Berisha, qof zoti Saliani. Dhe kemi një pushtet që nuk zbaton asnjë vendim gjykatës. Ne po flasim për drejtësinë penale. Kur ka drejtësi penale, reagimi juaj është avokati mbrojtëse ndaj gjithë korruptuarve dhe gjithë atyre që kanë thyer ligjet. Dhe rasti konkret nuk është për denoncim politik. Denoncimi politik do të ishte nëse zoti Saliani do të dilte me shumë të drejtë. Me zoti Saliani sot është në të njëjtin burg. Do të dilte me shumë të drejtë dhe do të thoshte që pra zoti Saliani se ka fol me disa rezulton që një shtetas me mbiemrin X është në Republikën e Shqipërisë, megjithëse është i dënuar në Republikën e Italisë. Pjesa që e inkriminon është ajo pjesa tjetër, pra janë ato provat e falsifikuara që çuditërisht janë reduktuar në një përgjim audio dhe jo video, kur dihet sot që sot përgjimet video janë kaq të thjeshta, kaq të lehta. Zoti Koçi, vetëm komunikimi. Zoti Saliani, çfarë korrupsioni ka bërë? Zojan Çupi. Çfarë ka bërë zoti Saliani që është sot në të njëjtin qendrim me njerëz korruptuar? Unë nuk e di çfarë ka bërë. Ka bërë korrupsion zoti Saliani. Unë jam gjykat, por të prodhosh të dhëna dhe dëshmi falso është korrupsion. Atëherë do flasim edhe për këtë, por ju lutem një pyetje në mënyrë që edhe unë ta shtroj pak bisedën. Fillimisht për ju zoti Koçi, është për spak e gjitha kjo çështje? Të gjithë këto emra të listuar, 23 deputetët, janë për spak ku i referon për hetim? Kush ka... Po, ju jeni jurist, ju pyeset në këtë përbështrim. Jo, s'jam jurist. Nuk jeni jurist? Okej, informacioni im gabuar. Dakor. Por, përvoja nga ka bërë që të dim shumë kategori juridike. Tani, e para një... Okej, se shpesher keni, jeni prononcuar. Në spak nuk vjet për arsye politike. Në spak vjet për veprimet ordinere, që kanë të bëjnë me dëmtimin e pronës, me vënjën e zjarit e tjerë tjerë. Dhe me qënëse personat e përfshirë janë të kategoria zyrtarëve të lartë, pra nuk mund t'i gjykoj asë një prokurori apo gjykate i nivelli tjetër, që këto vendime që ishin ekstreme, ka patur herë tjetër edhe konfrontime, ka patur debate të ashpra, por zjarë si që pam djetë të karikeve nuk ka patur. E kujt ishte kjo ide fillimisht? Pra, ju thoni zjarë karikeve. Ndërko që Shqipëria është e shqitur, Shqipëria është e korruptuar nga këta pushtetarë, Shqipëria është e vjedhur nga këta zyrtarë. Pra, kemi një qeveri totalisht të parazite dhe të paaft se takon interesit publik, dhe kemi një opozit që reagon dhe i padrecive, ndaj korupcionit. Po nga parlamentit që farë përkoni? Dua të di nga zoti Koçi, qëfar interesi publik ka cënuar zoti Saliani? Zoti Saliani, qëfar interesi publik ka cënuar? Çfarë korrupsioni ka bërë zoti Saliani? Çfarë ka cënuar drejtat e shtetit zoti Saliani? Edhe njëherë unë dhe ju merreni me karriket e deputetëve. Edhe njëherë unë nuk jam as në prokuroria as në gjykatë dhe nuk e di se çka ka formuluar as gjykata. Në vendin ton ka një deformim, ka një deformim të rënd të procesit demokratik dhe akte me natyrë ordinere, siç është çështja e fabrikimit të të dëshmive të dhunshme, ordinere, e papranushme shteti që keni bërë ju sot. Zoti Koçi, për ju pyet, a ngjan rasti Salianit me rastin e Olsi Ramës denoncuar nga Gazmend Bardhi, a është vepruar me dy standarde? Aso kohë si veproi gjykata dhe çfarë tha për denoncimin publik dhe me kallëzimin? Nuk është deputet. Çfarë lidhje ka kjo? Po mirë, veprimi. Cili veprim? Zoti Bardhi denoncon vllajin e kryeministrit. Nuk e ka bërë kallëzimin. S'ka bërë kallëzim. Pra ndryshon një denoncim? Nëse do të shikoni, megjithatë shiko, thash edhe një herë, unë nuk jam as në gjykatë, as në prokurori.
Dhe di të them këtë që të pakën nga përplasja që ka patur me Zotin Rama, Zotin Rama i ka thënë që ti ke vajtur në SPAK dhe nuk ke bërë kallëzim, po ke bërë informacion. Pra janë gjëra të ndryshme. Dhe unë mendoj kështu që pjesa e kallëzimit në publik për çështje si ç'është për shembull fakti që informohet një deputet që një shtetas me mbiemrin X është vllai apo nuk është vllai një ministri, kjo s'ka rëndësi fare. Ndodh në Republikën e Shqipërisë dhe ndërkohë është dënuar në një shtet tjetër, dhe nuk e di ka qenë në kërkim apo jo. Kjo është krejt normale. Pjesa, mendoj unë që ndofta e ka implikuar shtetasin Saliani, është pjesa e fabrikimit të provë, që thuet pak. Okay. Do të kthej pak bisedën e tek pjesa e djeshme, tek seanca, që ti marrë...